është ndryshuar në formë, siç na than disa nga pedagogët që edhe më herët ishin njohur me të, besoj edhe ju. Por nuk keni qenë aty për të diskutuar, nuk keni qenë aty për të kundërshtuar, siç nuk keni qenë në komisionin hetimor për konvencionet në shëndetësinë, mos gaboj, jeni antare e atë komisioni ka përfunduar se un jam po. Që nga lajmi për zotin Dreca të pandehur në spak, pastaj e humbën fillin. Un jam kryetare e komisionit media dhe antare e komisionit hetimor. Un ju e that me drejt kam kundërshtuar këtë ligj në çdo medium, por nuk shkoja dot në komision se jam e përjashtuar. Ata na kanë përjashtuar 40 ditë dhe kanë kaluar ligjin e shkencës pikërisht në 40 ditëshin kur gjithë opozita është e përjashtuar dhe ku unë nuk drejtoja dot komisionin i cili i takon opozitës. Dhe ndaj ne nuk kemi qenë. Ju mendoni se unë s'do isha për t'i bërë ata aty fërtele me këtë ligj që kanë bërë? Absolutisht unë nuk i tërhiqem detyrave të mia, sidomos ku ka ligje kaq të rëndësishme. Unë ndaj kam përdorur çdo medium tjetër, të deklarata me prononcime, me konferenca me gazetarë, dalje në media, tryeza të organizuara me pedagogët, me sindikatën e arsimit të lartë, edhe me kërkuesit shkencor, vetëm e vetëm për të ngritur opinionin publik në këtë drejtim, sepse nëna ishte mbyllur mundësia e mbikëqyrjes parlamentare, kontrollit parlamentar dhe zërit brenda kontrollit parlamentar. Sa herë nuk jeni ju në parlament, Zojan Zhupa, kanë lënë ligje të rëndësishme. Fiks. Kjo është, domethënë, realiteti dhe skaneri më i mirë që ju bëhet. Pse sa herë që nuk jemi ne kalojnë shumë ligje të rëndësishme. Shkova unë sot në gjykatën kushtetuese dhe çova ligjin e zonave të mbrojtura. Ky ligj ka kaluar kur nuk ishte opozita në periudhën e shkurtit të vitit 2024 në komisione ishim të përjashtuar nga një betejë tjetër që kërkonim komisionet e timor. Kaloi ligji me shpejtësi pa diskutime, sepse këta zgjedhin periudhën e duhur për të mos qenë opozita atje. Ti u pyes pak për komisionin, se për këtë jam kurioze. Komisioni i hetimor për konvencionet në shëndetësi, se pas lajmit që zoti Dreca është thirrur si pandehur në SPAK, kam përshtypjen që afatet e komisionit kanë përfunduar. Po, zoti Dreca erdhi si dëshmitar? Është tyrk, ja t'ja shpjegoj. Atëherë, ne mbaruam afatin e komisionit në datën 22 tetor, sipas vendimit të kuvendit. Unë jam antare, ashtu siç edhe shumë kolegë të mi, të cilë nuk marrin dot pjesë në mbledhje, edhe pse komisioni hetimor në fakt nuk duhet të jetë një lloj ndëshkimi me komisionet e tjera, se ai ka një afat. Dhe nëse ne nuk jetonim brenda atij afati, ne nuk mund të jetonim më vonë, pra se mbyllet. Dhe ka dhe një ligj të posaçëm. Ne kërkuam që të ishim në këtë komision pavarësisht përjashtimit panishëm. Ata nuk e pranuan. Ky komision ju e thatë me drejt, bashkëdrejt është nënkryetar, se nuk bashkëdrejtor, nënkryetar njëri akuzuar për korrupsion. Dhe një njeri cili ka avokatin e vetë, avokatin e Ilir Beqës. Pra, Flaren Dreca dhe Ilir Beqëja kanë të njëjtin avokat në SPAK. Dhe ky tani do të hetoj Ilir Beqën edhe aferat e Ilir Beqës, përveç të ka qenë dhe vetë, kur nuk ishte deputet, avokat të disa të akuzuarve të sterilizimit. Çfarë bën? Basi kaloi afati, ne kërkuam një shtyrje. Kërkua se nuk ishim pyetur si qëta dhe ju me drejt, as Ilir Beqan akoma, as Ilir Rapaj, as ata të Çekapit, Vilmanushin, as Edi Ramën, dhe s'mund të ketë hetim pa pyetur peshkaqeni, nuk mund të pyetësh cironkat. Dhe çfarë bëjnë? Ne kërkojmë të paktën 2 javë kohë nga momenti që ne kthehemi në kuvend. Pra ne na mbaron ndëshkimi politik me datë 11 nëntor dhe ne kërkuam 2 javë mbas datës 11 nëntor për të bërë hetimin. Ata dje me këtë qetësinë që thoni ju, ndërkohë që jashtë bëjë zhurmë, ata brenda bënin aferat e radhës, ata brenda kanë kaluar zgjatjen e afatit të komisionit hetimor. Nga dje, pra ka filluar që dje zjatë e afatit, dhe me datën 14 nëntorë. Dhe me thënë, ju keni vetëm 2 ditë kohë? Po, ne kemi vetëm 2 ditë kohë, se 14 nëntorë ishë seancë plenarë, ne kemi 2 ditë kohë për të hetuar, si pas e Lisa Spiropanit dhe Plaren Drecës. Dhe Ilir Beqëja do tjetë në një nga këto 2 ditë ku ju do tjeni? Ose mund mosjet... Apo edhe zyrtarë të tjerë të përshirë? Ose mund mosjet fare në këto 2 ditë që jemi neve, po e pyet Plaren Dreca, Ilir Beqëja, me që se kanë dhe të njëtin avokatë, edhe mund të janë shkruaj e që
qa pytje të bëj ky dhe qa përgjigje të bëj ky tjetëri. Sepse në këtë absurd kemi arritur në shoqërinë shqiptare. Sa këta të dy tani do pyesin njëri tjetrin për aferën sepse opozitën e kanë përjashtuar. Pra është një situatë ku ju e kuptoni dhe qytetarët e kuptojnë që është një situatë që nuk ka lidhje më me mbikëqyrjen parlamentare, me rolin llogaridhënës që ka parlamenti, me hetimin parlamentar.